ще отидете да ме дусите сърце, нека ми вън да си радва. Дурси капвам да си радва, да кажем, да е под шофа, ще да издезе ти мали бие сотен панаир, кажем персона, ще да ндърмецува на дзюра пунас, да е бунсува на то бизнеса, да сот професуем бизнеса, да е чар го дурси. Не кеме ни ние писа штат вън да пуне, писа, ти чар го, ти мали ти е сотен панаир, kada që në të tjetë janë nga zyra punës, dhe pjesët tjetë janë bizneset dhe që... Ma jo kërkon dy mësandatorë, një inxinjer mekanik, AutoCAD. Kemi tre vjetë që jemi këthy nga Italia, ka qenë firmë 20 vjeçare në Italia. Jemi ortak tre vlezër, shqiptarë. Gjithmonë me zyrën e punës, kemi marë sandatorë, po pavarësisht nuk janë stabil asnjëherë, domethënë gjithmonë jemi kontakt me zyrën e punës. Ka mungesë për saldatorë edhe kur e them. Kur e them, ka mungesë. Që është njerëz do si ka mungesë. Ka mungesë për profesionistë, është vërtet. Është edhe mirë, po saldatorët janë problem sepse në gjithë këto kompanitë reja që janë hap që punojnë si ju punoni për eksport. Për eksport edhe për Shqipëri. Edhe në këto ndërtimet stadiumi tapi edhe ndërtime që kanë këto strukturat metalike, ka munges dhe brëndaj duhet të fëgjitojnë më shumë. Njëzit mendojnë se emigrimi është gjithë shka, po unë emigrimin, atje jam rritë edhe u këthe më vend tim. Kompania poshë. Si shko punë? Shumë mirë. Punë ka plotë, mos tonë që nuk ka vendë punë. Me e konveksion dhe grore konveksion mund punësojnë 250 persona, edhe në qofë se nuk janë trajnum, ne i trajnojmë, kemi kolektivin që prestar, roba qepës, mekanik, elektrik, kemi mundësi plot për t'i punësi. Si t'i në roga? Rogat varjon mbi 300.000 lek neta. E ku shkon më larta? Ke roba qepësit shkon dhe 400.000 lek, të gjenë punëtarë që punën ke proceset kërësore, komplet të gjitha i mbulon firma, transportin, siguracionet. Ne jemi Dining Factory, jemi aktivitet roba qepësia, merimi 90% me gjinksin. Për punimin e gjinksit, qepjen, kemi vëndë pune, punën së zyre, lavanteri edhe roba qepësia. Si ke rrugës? Ke 20.000 lekësh për rrobat qepësin, për rrobat qepset, edhe administrata e kalon. Ne të dujemi nga zyra punës këtu. A? Po. Ju jeni futë nga zyra punës? Po. Edhe unë kam 2 vjetë që kam të fillu punë të kë aktivitetin në mjetë në përmjetë zyres punës. A shumë, he? Jeni të nëndë? Shumë. Jemi të nëndë. Qa punë në tjetë? Punë e me dizajn. Ti ka rrugë në mirë, në mirë, Një shkon punë? Shumica 90% e nxënësve janë gjithë punësorë në biznesë. Kemi bashkëpunim me zyrën e punës dhe gjitha bizneset që kërkojnë punëtor në ofertë. Çfarë profesione keni ju shkollë? Ne kemi degët. 5 degë profesionale janë hoteleri, turizëm, ushqimoja, detaria, ekonomiku edhe konfeksioni. Qendra detare të star. Që të këtë erë bëzëtarës, nuk kemë do profesionet e të rria, kamarjerë, banakjerë, në gjimës kushinjerë, sanitare, edhe si promojës për sigurin. Si, se e gëllë uatë. Si, agenci dhoni. Ju duhet agenci shqipje? Ka. E një kese? Ka, përshën se është agenci qëndrore, do persona që kam bëllet për punuar. Shtë e zori rrëni, se e gëllë uatë, mirë. Në jelë Albania, në po bëjmë jalbum historikë për biznes e po të mirë në Shqipëria. Jemi një fazë interesante, duke përzjedhë nga gjithë Shqipëria biznesmen më të mjetë planit. Themi jemi në rrëpër marë. Keni nevojë të tukë përmërës? Po, keni hapo të ikë tonë. Qa ju duhet? Saltatorë dhe mutatorë. Me saltatorë dhe kemi një kejtë. Në koma? Me saltatorë dhe? Kam punuar dhe jashtë. Edhe nuk vi. Të qëri kasa të gjatë të kresa. Në doni ekonomist, ingjinerë, saldator, montator, tornator, frezator, do me thonë doni të gjitha ato që janë zanate. Po ka?
Ka pak janë moshë madhe, kryesisht. Domethënë dhe ne nuk moshë madhe na më të keqën ti po. Moshë madhe mbi 60 po. Përshëndetja, ka njua të rrëtë. Ne jemi qënë të rjo publike private që atë që vëka. Operojmë në 3-6 vjetës, ndërko kemi dhe shumë mërveshet të mira me zërën e punësimit. Citojmë projekte në nëzitës të punësimit, ku pranë ambjetit tonë që kemi restoran të kitarat, kemi punësuar shumë burzhinjarë. Ka ambjetit Kemi fabrikuese në të shkëgjot të valgjën e së këtë Ne ofrojmë bitë 100 vendet të dira pune. Korta dhe arma tostra. Ku e mirë? Mirë. Po po i meri, po i rekrutoni? Po po. E këti dhe bursat, vazhdimisht. Harë në të mësë në lëmi. Që me? Mërët në input të bisora dhe të shërshat në shkollën mes në jo publike. Ofron në punësim për agronon edhe mësus për shkotë në të. Shëndetje. Sfida li. Sfida li. Në brik. Pasoj. Ju prodhoni, ju prodhoni për... Po është klienti kërësor dhe punë. Në të fabrika të të mekanik, elektrik, dhe punëtor tjerë për mekanikë, për që kështu. I gjenë mekanikë që e disaj nga rrugë? Rruga është varion me rruga orari, se përse janë punë, me punë, shkëtë 65-70. 7.000 lekë? 7.000 lekë? Fidestar, 7.000 lekë. Një... Akuario? Në kompani që jemi në sektorin e produkteve detit, e gamën e kemi shtyrja nga aja dhejtë të gjefë, dhe nga gjëtja ndet të përpunimi, importi edhe eksporti i përdim në vetë tjetë. Kemi nevoj shumë përpunaj. Do shta jemi një në sektor që kemi më shumë nevoj në të vetë. Ne jemi Universiteti Durrësit, të cilët ne promovojmë për studentët, imi tëftuar specialit të panajirë, për arsye që studentët të ofrojnë të studiojnë tregun e punës, pa të zgjidhin dhe gjithë degët që ofrojnë mbi 27 programi studimi, dhe i shkollat profesionale 2 vjeçare që kemi për gjithë studentët. Transformimit. 30 lloj profesionesh. Po morëm kuzhinën sot, me të kemi më shumë kërkesa për kuzhinë. 200 kuzhinierë janë punësuar deri më sot. Ta janë punë nga aktualisht, po marrën fund të kësaj. Jemi punë. Po, kemi marruar kursin dhe jemi punësuar të gjithë. Hotel Adriatik. Nice to meet you. Që ha, së pari dua të them që neve në sezoni e ri normalisht kërkom që të rritet stafi, por dhe një detaj tjetër në lidhje me punësimin tim që është realizuar falë zyrës së punës Durrësit. Që... Po. Kemi kërkesa apo së tani ka? Kërkesa është shumë e ullë. Kemi qenë edhe në institucione. Kemi dhe shkollë profesionale, në zyrë dhe punës vjetë kemi qenë, do 10-0. Zero. Nuk ka, s'ka kërkesa, që më për në vajtë për në bisedë në zyrën e punës, thë nuk ka kërkesa, që më sektorin e për shumë shërbimi. S'ka kërkesa së nga... Se sektorin e turizmë dhe kemi komunikur më shumë, ka që nga formimi profesional dhe shkolla... Dhe importun nga një event tjetër. Ne jemi profesionari, në fakt, punojmë me vëllgjim elektrike dhe kemi gjithë një problem. Ska të që punëtare, vidim se jemi prej vitin e shtë registruar zyre punës të rranës, duke se të gjitha të Po, ska të që punë e kvalifikuar? Jo, ne nuk kemi, mendoj që ska të shirë punë, se ne stafin e trenim vetë, edhe është trenim i paguar nga ne. Ne kemi punojnë që marrë dhe 80.000 lek, 70.000 lek, të reja. 700.000 lek, 800.000 lek. 700.000 lek, 800.000 lek. Ne jemi një kompani relativisht të re, që prodhon kuc pune, sektorin në kuc të punës, kuc të sigurisë. Janë gjitha për eksport, për jashtë. Ju e duen zanqi? Atë, edhe inxhinier mekanik kërkojmë, edhe specialist për aluminium. Vështirë? Vështirë, nuk ka. Nuk gjë.
punë punë. Sa i kemi rrogën? Rrogën e pesimi, për qasë me të vjetën që, pesimi. Me siguracionë me të gjithës betë, ja. Teknik, makinist. Teknik, makinist. Përshëndetje. Njësë mirë punë? Punë mirë. Bashkëpunoj me zyrën e punës dhe me Knudin, që janë komuniteti rom dhe egyptian. Kemi nevojë për profesionist, jemi të disponueshëm që të ofrojmë oficinën tonë për të formuar profesionista. Presim. Sa i kemi rrogat? Rrogat variojnë nga 30.000 deri në 50.000, ka edhe 60.000. Ne kemi një program i cili financohet nga Bashkimi Evropian dhe zbatojmë bashkëpunime me Bashkinë e Durrësit dhe Zyrën e Punës së Durrësit. Për nxitjen e punësimit të Komitetit Rom dhe Egjiptian, jemi duke aplikuar 5 skema të nxitjes së punësimit, bashkëpunime, shërbimi kontar të punësimit dhe kemi pasur rezultate shumë të mira. Inxhinier mekanik, inxhinier elektrik. Sa janë rrogën ta inxhinierët? Shumë mirë janë rrogën. Sa? Unë diçkoj dhe 700.000 lek, 800.000 lek muaj. Dy aspekte e besoj që vlejnë në vizohen nga panajiri Durrësit. Njëri aspekt është që zhvillimi ekonomik me hapa progresiv të dukshëm ka sjell një nevojë më të madhe jo vetëm për vende pune, por vende pune me disa kualifikime të caktuara që nga kompania apo kompanitë që merren me procese që lidhen me metalet tek kompanit e prodhimeve tekstile që janë shumë prezente në Durrës apo të prodhimeve të peshkut dhe pastaj deri tek kompanitë e turizmit, strukturat hoteliere dhe kompani që punojnë për eksporte të materialeve ndërtimit. Aspekti tjetër është që tek pagat nga 290-300.000 lek dhe 600-700.000 lek, 800.000 lek. Janë të gjithë gama, janë të gjitha profesionet, por vazhdon vakumi i madhë që është krijuar në shumë vite dhe që përmbushet pak nga pak, po jo aqë sa duhet, sepse është e pamundur mbushet në kaqë kohët shkurtër sa ka rifilluar të vijet në shina arsimi personal, edhe këtu është gjithë sfida jonë që njerëzve t'ju ofrojmë mundësi për punë. Pagat e ulta janë të ulta, por është e qartë që janë të ulta edhe për faktin që janë për fillestarët, për ata që nuk kanë asnjë aftësi të mirëfillë profesionale dhe me aftësinë profesional pagat rriten, shkojnë në 400.000, shkojnë në 450.000, shkojnë në 500.000, sepse rritet edhe kapaciteti i kompanive për të diversifikuar dhe sofistikuar produktet, nga produkte material porositësi që janë shumë bazike dhe produkte shumë sofistikuara. Kështu që do të vazhdojmë të insistojmë dhe të përpiqemi. Zyra e punës qoftë në Durrës, qoftë në Kruaj, ka bërë punë shumë mirë. 1.027 vende pune janë këtu sot në këtë shesh. Këto panajiri i shërbejnë njerëzve që të vinë dhe të keni kontakt dhe për drejt, njohin tregun, njohin mundësit të bëjnë tentativat e tyre dhe s'kemi asnjë rrugë tjetër. Vazhdojmë të këngullim, sepse është një mentalitet i tërë që duhet thyrë.